Dalë për lajme që se cilin për ne që janë vjetë të dhëna dhe ka dalë dhe më thënë sigurin se ku do e që në votën në përmjet një patronajgjis. Unë jam mbreti, unë së duha të bëtoj këta asë një. Qëfar jam mbreti? Se këta nuk në arjen djetojnë, përsa mund në arritin qmime. Unë mbreti kujtë? Me kursin e këmbimit, me qmime, kostot e trektisë, me të shqipë. Mbreti kujtë? Ta thonë, esho Europë më në 110 lekë. Europë në 8 lekë, nuk më në 110 lekë. 8 lekë. Kujtë e marrë informatë? 8 lekë dheri 9 lekë. Kujtë e marrë informatë? Logaritme vetë. Pjesojt paga këtu, me pagëm që mund në Greqinë, Maqedonijë, dhe 8.7, 8.5. Mbreti original jam unë, këto monumente. Kjo është monument për mbret, kjo është për andorë. Unë jam familje këtyre monumente. Kjo është për andorë, shqiptarëve vetë. Gjergo, gjergo. Ka shumë e jam. Kjo është për mbret. Monument për mbret. Kjo është monument për që më për andorë, shqiptarëve. Unë jam së mytim Batarani, mytë rajnë. Dhe shteti gjenë, thot jem i tatë sërpullari, je mi tatë sepullari, thot shteti, mi tatë Sulemani, gjenë shteti, cili jam unë. Unë jam së mytim Batarani, kërë më ka lindu, fëmi, mashku, njeri. Edhe vendin ku më ka lindu gënjen, edhe datën ku më ka lindu gënjen. Këta dhënë... Këta dhënë ti nuk dhe vëtosh njëse përshirë? Unë jo. Jo, edhe këta shokët e qeverisin, si forësat armatorë, mos bëtot, ti thënë. Se këta është patrici, kësa bëjnë patrici me gjithë.